Konkurenca e pandershme po dëmton operatorët turistik të cilët operojnë përgjatë vijës bregdetare të plazhit të Durrësit, sidomos në sektorin e hoteleri turizmit. Gjatë sezonit turistik veror, 10-300 biznese të paliçensuara ushtrojnë aktivitetin e tyre në mënyrë të paliqshme duke dëmtuar rënd bizneset e rregullta, të cilët paguajnë taksa. Informaliteti, më thënë drejtën, sidomos në hoteleri, në zonën e plazhit është problematik, sepse ka shumë banesa të paliçensuara, të cilët konkurrojnë bizneset e licensuar të cilët dhe pagojnë shtet. Tash këto, ne nuk jemi që këto banesat private të mos punojnë, po ama të licensohen. Kështu që ne në bashkëpunim me shtetin po luftojmë që ky informalitet të minimizohet. Operatorët turistik duken të kënaqur me sezonin, ndërsa shprehen se via bregdetare këtë sezon turistik veror po frekuentohet së shumti nga pushuesi huaj. Gjatë një interviste për Radio Televizionin Adrianet, kryetari i Shoqatës së Turizmit Eduard Xhepa thekson se operatorët turistik po krijojnë standarde dhe për këtë arsye turistët dhe pushuesit e huaj kanë nisur të mbipopullojnë bregdetin e Durrësit. Situata këtë vit në sezonin këtë sezon turistik është më e mirë se sa vjet. Ajo që bien sy si vjet është pjesa incoming e turistëve tuaj, e cila ka qenë më e mirë se sa vjet, dhe ajo që bën më shumë, që bie më shumë sy, është shumëllojshmëria e turistëve. Më kanë ardhë nga shtete të ndryshme, Italia po, kanë ardhë nga Belgjika, kanë ardhë nga Franca, kanë ardhë nga Rusia, kanë ardhë shumë shtete të cilët kanë tregu kuriozitet apo interes për me ardhë në tregun shqiptar. Tani, unë si operator turistik, po edhe si antar bordi i Shoqatës Shqiptare të Turizmit, e shohim çik më ndryshe këtë pjesë dhe po luftojmë shumë për rritjen e standardeve, se normalisht gjërat shkojnë paralelisht dhe, si më thonë, tregu është ai që t'imponon edhe rritjen e standardeve, edhe përmirësimin e kushteve të plazhit. Me gjithë krijimin e kushteve të favorshme, bregdeti Durrësit ka humbur terren në lidhje me pushuesit tradicional nga Kosova dhe Maqedonia. Shkak për largimin e kosovarëve dhe maqedonësve nga bregdeti Durrësit, sipas Xhepës, ka të bëjë me hulumtimin e tyre për të eksploruar vendet e tjera të Shqipërisë. Por një tjetër arsye, deklaron Xhepa, është edhe fakti që kosovarët kanë shumë afërsi me plazhin e Shëngjinit, ndaj dhe frekuentojnë së fundmi bregdetin verior të Shqipërisë. Pushuesit kosovarë dhe maqedonës është vërtet që këtë vit ka pak më pak në numër, po kjo është për dy arsye. Një arsye është që gjithmonë turistët kërkojnë të eksplorojnë gjëra të reja, edhe pak a shumë edhe është frekuentuar pak më shumë Shëngjini, sepse edhe distanca është më e afërt, por me thënë të drejtën, vjen një moment edhe ndahen dhe kualitetet e klientëve, e turistëve. Dhe ne, si më thonë, si Shoqatë Turizmi, po luftojmë fort edhe në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Turizmit. Tani, edhe në ligjin që u miratua për turizmin, neve kemi ndërhyrë dhe kemi luftu fort për certifikimin dhe klasifikimin e hoteleve dhe të restoranteve, sepse është shumë e rëndësishme të klasifikohen dhe klienti të di që çfarë shërbimi merë aty ku hynë. Megjithse flitet për standarde, në plazhin më të madh të vendit, mungesa e infrastrukturës përgjatë vijës bregdetare është e theksuar. Në këtë zonë turistike mungojnë kushtet më elementare, sikurse janë banjot e dushet publike, rrojet bregdetare deri tek tabelat informuese për çdo pushues që preferon të kaloj pushimet verore në bregdetin e Durrësit. Pavarësisht premtimeve vit pas viti nga ana e pushtetit vendor, situata nuk ka ndryshuar. Asnjë mas nuk është marrë për ofrimin e kushteve sa më të mira për pushuesit që zgjedhin të frekuentojnë bregdetin e Durrësit. Mungesa e hapësirave publike për parkim është një nga problematikat që shqetësojnë pushuesit në qytetin e Durrësit. Ky shqetësim është akoma dhe më i madh, sidomos për pushuesit në zonën e plazhit. Kjo problematik shpeshherë bëhet shkak për krijimin e trafikut në këtë zonë, pasi shumë automjete parkohen edhe kundër rregullave të qarkullimit rrugor. Situata përkeqësohet gjatë fundjavës, ditë në të cilat numri i pushuesve është akoma dhe më i madh, duke shtuar kështu numrin e automjeteve në këtë zonë. Në krahasim me vitet e kaluara, pushuesit do të dëshironin që kjo gjendje të kishte ndryshuar disi, që të kishte ndonjë përmirësim, por duket se të vetmit përfitues janë pronarët e hapësirave private për parkim, hapësira të cilat janë të imbushura me automjetet e pushuesve.
edhe pse është zona me vijim më të gjatë bregdetare në Shqipëri, Durrësi është ende larg ofrimit të kushteve për një turizëm cilësor. Gjatë 1% e shkëmbimeve tregtare me anije që ekonomia shqiptare kryen me tregjet e huaja, zhvillohet me Egjiptin, Turqinë dhe Rusinë. Sipas të dhënave zyrtare nga Autoriteti Portuali i Durrësit, për 6 muajt e parë të këtij viti, sasia e përgjithshme e madhrave që anije tregtare kanë sjellë nga jashtë dhe që kanë marrë për t'i dërguar në tregjet e huaja ka qenë afërsisht 686.000 tonë. Ndërkohë, në një ndryshim nga vitet e kaluara, për shkak të krizës ekonomike që ka mbërthyer Evropën, biznesi vendas ka identifikuar tregje të tjera në rajonin e detit Mesdhem. Porti me të cilën Durrësi ka kryer vëllimin më të madh të shkëmbimeve është ai i Dekelias në Egjipt, pjesa dërmuese e të cilave kanë qenë eksporte. 123.000 tonë madhra shqiptare janë shkarkuar në Dekelia, ndërkohë që prej andej janë importuar afro 3.000 tonë madhra të tjerë. Por nuk është vetëm tregu egjiptian. Ekonomia jon ka vejuar të ketë shkëmbime në nivela të larta me Turqinë, ku në portin e Durrësit kanë bërritur dhe madhra nga 14 porte të ndryshme të këtij vendi. Në fakt, 22% e gjithë vëllimit të punës së madhrave të importit dhe eksportit, që është transportuar me anije në Durrës, është kryer me Turqinë. Nga ana tjetër, embargo që Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj Rusisë nuk ka patur thuajse asnjë ndikim në ekonominë tonë. Përkundrazi, shkëmbimet njohin rritje. 17% e vëllimit të madhrave për 6 muajt e parë të këtij viti janë shkëmbime tregtare të regjistruara me Rusinë. Çuditërisht, në gjysmën e parë të këtij viti, shkëmbimet tregtare me Libinë janë shtuar shumë, duke zënë afro 12% të totalit. Anije tregtare kanë sjellë dhe dërguar madhra edhe për në Itali, Greqi, Ukrainë, Kroaci dhe Shtetet e Bashkuara. Në këto 6 muaj, porti i Durrësit është prekur nga anije tregtare nga 17 vende të botës, por 61% e vëllimit të punës është realizuar me Egjiptin, Turqinë dhe Rusinë. Megjithatë, Italia vijon të mbetet partneri kryesor tregtar i vendit, por pjesa dërmuese e madhrave që vijnë apo shkojnë në drejtim të Italisë transportohen me kontenier përmes traketeve. Vera padyshim që si çdo vit tjetër ka sjell edhe situatën emergjente në spitalet e qytetit të Barit. Shërbimi i urgjencës është padyshim ai që ndjen më së shumti dyshninë më të madhe, por kjo nuk do të thotë se repartet e tjera të spitalit të Barit janë në gjendje më të mirë. Fluksi të shtuar të vizitave në spital i është shtuar edhe mungesa e personelit për shkak të pushimeve verore. Në fakt, ky është një problem që kurrë nuk ka gjetur zgjidhje në shërbimin publik shëndetësor italian. Sindikatat e mjekëve dhe të personelit ndihmës mjek janë aq të fuqishme sa administrata nuk mund bëjë gjë tjetër veç se të respektojë kontratat kolektive të punës dhe mjekët dhe ndihmës mjekët, ashtu si të gjithë të punësuarit e tjerë, pushimet i marrin në verë. Për këtë arsye, të gjitha shërbimet e spitalit të Barit punojnë me kapacitet të reduktuar. Pavionet e shtrimit në të gjitha repartet, një pjesë të dhomave i kanë mbyllur, pasi nuk mund të shërbejnë dot. Ky realitet ka bërë që spitali i Barit të transferojë mjek dhe ndihmës mjek nga shërbimet e tjera tek urgjenca, me qëllim që të paktën ky shërbim të jetë me kapacitet të plot. Megjithatë, sipas drejtuesve të vetë kësaj qendre spitalore, gjendja e krijuar nuk është e re. Ajo përsëritet çdo vit, e pavarësisht se nuk është një eksperiencë e mirë, tashmë të gjithë janë mësuar me të. I gjithë brezi kufitar mes Turqisë dhe Sirisë do të kthehet në një kordon sigurie pa praninë e militantëve të Shtetit Islamik. Kjo është marrëveshja që Ankaraja ka arritur me Washingtonin para se të marrë vendimin për të përfshirë në përpjekjet e komunitetit ndërkombëtar kundër Shtetit Islamik. Ndryshe nga shumë vende të tjera që janë përfshirë në koalicionin e krijuar për të mundur Shtetin Islamik, Turqia është vend kufitar, si me Sirinë ashtu edhe me Irakun, duke bërë që interesat e saj të jenë edhe më të komplikuara. Drejtuesit më të lartë të shtetit turk, si presidenti Recep Tayyip Erdogan, ashtu edhe kryeministri Ahmet Davutoğlu, e kanë bërë të qartë qëndrimin e Ankaras, se Shteti Islamik lindi në Siri si kundërpërgjigje ndaj regjimit të presidentit Bashar al-Assad, por edhe në saj të boshllëkut që krijoi dobësia e tij. Në një farë mënyre, Turqia bën përgjegjës edhe komunitetin ndërkombëtar, që nuk mbështeti opozitën siriane, me qëllim që të largohej presidenti al-Assad, por pa krijuar këtë boshllëk autoriteti. Boshllëk i cili u shfrytëzua nga militantët xhihadist. Shteti Islamik ka vënë në rrezik legitimitetin e qeverive aktuale si në Siri ashtu edhe në Irak, pasi ka marrë nën kontroll sipërfaqe të konsiderueshme territoresh. Konflikti ushtrie edhe brenda territorit turk, pasi tashmë një pjesë e mirë e zonave kufitare mes Turqisë dhe Sirisë kontrollohen nga militantët islamik. Ankaraja me përfshirjen e saj synon që të pastrojë një zonë kufitare afër 800 km të gjatë në brendësi të Sirisë,
duke e shndëruar atë një kordon sigurie me gjersi afro 100 km, për të parandaluar aktet e dhunshme të shtetit islamik në territorin e vet. Ambasadorët e 20 vendeve antare të NATO-s janë takuar në Bruxelles, por tashmë kjo konsiderohet si një fitore Ankaras, pasi plani i saj i sigurisë ka marrë miratimin e Washingtonit. Nga ana tjetër, pas përfshirjes së Turqisë, pritet që edhe vetë Shtetet e Bashkuara të intensifikojnë bombardimet, duke i dhënë goditje të forta militantëve islamik. Me sa duket, çmimi i përfshirjes së Turqisë në luftën kundër Shtetit Islamik do të jetë edhe largimi i militantëve kurd jashtë zonës së sigurisë.